Besoj që kemi dalë jashtë, bashkë me shoqen. I kemi jashtës. Jeni emocionum, po besoj. Te kush keni qenë vizitë? Te djali. Prej cilit vend keni ardhur? Shtutgartit, që 32 vjetë më kemë dalë. 32 vite. A ju mungon Kosova? Shumë. Para 3 javë jam konë që stash erdha prapë. Asë si. Asë që mendoj, për. Jo, kur se kemë anë në valoj me lëqu Kosovën? Për gjitha, Kosova është vendlindja jem, me gjithë se që 43 vite jetoj atje, po Kosova është vendlindja jem, ku kam lindë, nuk e arroj kur. Ku kam e unë zonë juve 1 janari? 1 janari kësë vetë shpinë, Kosovë. A nuk do të largoheni? Jo, kur se kemë anë në valoj me lëqu Kosovën? A mendoni që kushtet që i ofron Kosova janë mjaftueshëm të mira që të rinjtë të mos ikin nga vendi? Po nuk jemi që fort mira, po me shpresë që bëhet mirë. E mirë është mos me lëqu vendi, na të dhejun. Pse mendoni që nuk duhet rinia me shku atje, përderi sa kushtet ekonomike nuk janë shumë të mira dhe çmimet realisht janë të larta? Po janë të larta, po kemi shpresë që qeveria do i rritë pogat e do të bëhet mirë. A mendoni që kushtet në Kosovë janë mjaftueshëm të mira që të rinjtë të mos ikin nga vendi, qysh nga data 1 janar? Shënë as pak të mira. Më kur të mira nuk ikin rinjtë të. A mendoni që rinia duhet të qëndroj në Kosovë? Duhet. Pa rini nuk ka. As shtetë nuk ka, shkogja. Në rrasë se fillojnë me ikë gjithë, atëre që duhet Kosova. Për neve pleqve. Sa kohë do të qëndroni në Kosovë? 3 javë. A e keni bo ndo një plan se si keni me i shfridzu këto 3 javë? Keni me bo vizita për post tyre? Vizita po, për këtë dhe. Për çka ju mungon mësë shumë ti Kosova? Ma për gjitha, Kosova është vendlindja jem, me gjithë se që 43 vite jetoj atje, po Kosova është vendlindja jem, ku kam lindë, nuk e arroj kur. A vini shpesh në Kosovë? Kam qenë qeshur pa tash. Ka marrë disa dokumente mi regullu se afer pensionit jam, vitin qëshor vitin. Pensionin, a mendoni që ta kaloni në Kosovë një pjesë më të madhe? Apo do të vazhdoni atje? Atje këtu. Kombinim? Po, kombinim. Ju jeni shtetari Kosovës, ku ju pret juve 1 janari? 1 janari në shtëpi. Nuk do të dilni nga Kosova? Asë si. Asë që mendoj për. A mendoni që kushtet të cilat janë në Kosovë janë mjaftueshëm të mira për të krijuar një jetesë si duhet në këtë vend? Varet se sa punojnë njerëzit. Me dashtë punën ka mundësi me jetu, po nëse donë punë më të lehtë ose me përfitime më të madhe, atëherë po mësojnë vende tjera. A mendoni që është gabim që rinia po largohet nga Kosova? Çfarë gabim? Gabim shumë i madh. Sepse po zbrazët vendi jonë. Po jesin pleq, plaka, ku ta di unë që sa është mirë kjo. A mendoni se do të rrezikohen edhe vendet e punës realisht? Po s'di. Nuk do të ketë mjaftueshëm punëtorë. Nuk e di sa vende punë ekzistojnë në Kosovë. Ka njerëz pa punë edhe tash. Për shembull, pas këtyre migrimeve të mëdha, ka vende njerëz pa punë. Për ato edhe po mësojnë botën. Prej cilit vend keni ardhur? Shtutgartit, që 32 vjetë më kemë dalë. 32 vite. A ju mungon Kosova? Shumë. Para 3 javë jam konë që stash erdha prapë. Sa kime qëndru tash? Tash kemë 10 ditë. Si mendon që janë kushtet në Kosovë për jetes? Për jetes janë shumë me krasu me botën jashtë me janë shumë neltë. Shumë qka? Neltë. Smimet janë shumë nelta. Me tarnat këtumit janë shumë nelta. A mendoni që të rritë duhet me u largu nga Kosova prej 1 janarit, kur edhe hynë në fuqi kjo liberalizimi i vizave? Zbesoj që do të largohen përkosisht dhe do të këthejnë prapë, e shojnë punën, jetën atje, gjithkush e lypë fatin e vetë. Sa është e vështirë jeta në mërgim? Jeta në mërgim është shumë e vështirë për ata që s'punojnë. Për ata që s'punojnë nuk është e vështirë. Për çka ju merë mas shumë t'i mali në Kosovë? Po, për familjartë. A ka dhe ushqime që... Për cila ka valur? Ushqimet, na i përdojmë edhe atje këto tonat, nuk hekim kesh për punë të ushqime, po ma shumë të përvend lindja dhe për familjarë. Besoj që kemi dalë jashtë, bashkë me shoqen, i kemi jashtës.
Jeni emocionum për besaj. Te kush keni qenë vizit? Te djali. Si keni kalu për këto ditë? Shumë. Sa keni qëndru? 10 ditë. Ju do me thonë po planifikoni që nga 1 janari me dalë atje. Mendoni që kushtet janë më të mira, jetesa më e mirë? Po sigurisht duhet, mas fëmijëve duhet edhe na më shkuar.